Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte bashkë me ne në emisionin Integrimi është një vajzë, grua, nën dhe gjyshe. E lindur në Prishtinë, e martuar dhe është nën e tre vajzave dhe gjyshe një mbese. Migroi në moshën 18 vjeçare në vitet e 90-ta, së pari në Gjermani, pastaj pas 5 viteve migrime në Gjermani erdhi në Suedi. Mbaroi shkollën e mesme në drejtimin e kimisë. Laborante. Në Suedi mbaroi kursin suedez, SFI dhe disa kurse të ndryshme. Ajo ka punuar në profesione të ndryshme. Tani në 10 vitet e fundit, ajo filloi aktivitetet e saj humanitare. Në shoqatën Dardania të Borosit, ku ishte koreografe e vallëzimit. Ajo tani është pothuajse DJ i vetëm femër shqiptare në Europë. Shikues të nderuar, bashkë me ne është Merita Slovenia Dragusha, apo siç njihet me emrin artistik DJ Meri. Mirë se erdhe, Merita. Mirë se gjeta, ju përshëndes. Edhe të falenderoj shumë për ftesën. E përshëndes gjithë stafin e ju edhe gjithë shikuesit e Albase. Merita, si emigrante fillimisht e zgjodhe Gjermaninë. Çfarë të bërë me Elën pas 5 vite dhe Gjermaninë dhe me ardhmën në Suedi? Po, Gjermani për shkak se Gjermania e ke shkejt tjera regla dhe ishë atëherë koha për ishë nuk ishë e mirë gjendja në Kosovë. Edhe me të mashtu as një fjallë popullor që thujnë asa ne, asë një kërka e që dhe vendosëm për me emigruen me ardhën në Suedi. Edhe erdhëm në Suedi, kështu kemi jetu atje në Buden, të Kiruna, që është 3 vite atje. Edhe linda vajzën e vogël aty. Pas taj morëm leqë qëndrimin edhe është përgullë në Boros. Ju keni kryu disa kurse. Cilat janë atë kurse? Nëse si gjithë krejtë shqiptarë këto që do të esofin me kryja jo, kanë në diçka obligative. Edhe kom bo kurse tjera, sidomos kurset kompjutera, në hëgë skulla për kompjutera, ko e këta kom pas dëshiren gjithmonë me pënu për kompjutera gjana. E më kona si fotografe një vend që kom bo kësho kurse. Kom pas edhe kurse tjera që shkisha për shembol për me instalu kompjuterat, me formatizu, me lidh kur kam probleme me rjetë që to i kom... Në IT, kryesisht? Po, në IT, po. Cila ka qenë puna e parë jo që në Suedi? Puna e me parë në Suedi ka qenë, me qenë sonë e du shumë me mundu, jam më shumë e letë për... Edhe komponue një firme në Alingsas, që është në kuj përnej shumë e skopat rrymë, si regulloj shumë këto edhe etiketa gjana, shto bëjshëm shite jashtë vendit. Kini qenë koreografe në shoqatën Dardania në Bros. A kini arrit me marrë në iqmim gjatë gjithas se kohës që sa ke qenë ti koreografe? Po, une si kam fillu aty, me herën e parë që kemi shkun vekësho për me bëhë këto gara që i kemi pasën, une mora venin e dytë me ato baltarët që une ju dhe një organizova, i mësova për gjitha, mirë ka shkue, gjithmonë një më kanë aktive shumë në shëqatë, dhe këmë dhanë shumë me vëllnet, këmë pënu, këmë darë se gjithmonë fëmijët mi afro dhe besa ka qenë shumë mirë se fëmija gjithmonë po angazheshe me ardhë dhe me kulturë traditona, ishin shumë t'interesone. A ka dalë në i fëmi i sukses shumë prej koreografisë tonë dhe realisht? Nuk e di, përshkak se ato tash peq janë në fakultet, edhe në kodë fundit u lodhëm pak me këto, përshkak se kishin obligime, mësime, gjana, po jo, kështu bëti shka, kështu për ka ona jona, po me vazime kështo jo, po me tjera gjona, kështo si në së edhi, përsa jedin me shkollime, me këto kanë shku u plot. Po drejtohem tani DJ Meri. Filove, ke filluar dhe më tonë si DJ me punu. Po. Merë pjesë në organizime private e kolektive, ose ahengje familjare e kolektive. Qëfar të bëjmë me futë këti zanatin këtë moshë? Une zanatën këm pasë qysh herë qysh fëmi, edhe pse s'kom pënu për këto, është në tjetër shka se mundësia, jeta dhe gjithë shka më ka bo që mos më shku prej fillimit, se qysh fëmi më kanën, kër ishin kasetat atëre, mesha i njëzëjshë, gjithë moni, mesha muzikat e mira, i ndajshë, adin si isha shumë e rejë atëre, dikon klas 5.
Tani mas andei kur e dollo në këto kompjuterat, i ngjëzoj CD-jat. Fillova me ngjëzoj dhe mersha CD-ja, muzika e cila ato në vetë i dëshërojsha. Tani ku kesh në fez, dashëm që gjithmonë thërshën a kina i CD-ja, mosh me më bënjë a kështo. Tani fillova me USB-ja, edhe në fond vendosa me ble, me punu me DJ, kështo që se gjithmonë ju në konën ku ka pas festa, apo diçka merita, apo këpëton se gjithmonë e ka ndi që jëmë shumë për muzikë. Edhe fillova kështu që kjo është veç hobi jem, dëshira jem, se nuk e kom bo asë sotin për me fitu, asë kur gjohiq, po vetëm se e kam shtoj në të lindën e kam e shpirë këtë punë. Jo, realisht jeni të mbajtë edhe mbrëmje humanitare. Po. Kryesisht gjithë ato lekë që mbledhen, shkojnë për familje, skamnore. Këtu du me unalë të një familje, ose të një grua, e cili si rast u bërë shumë virale, një grua në Gjilant, të cilës i ofrove një banes, dhe në fund do kërcënove prej të dashurit apo burrit saj. Si ndodhi kjo? Nuk i di as vetë se kjo shumë e vështirë dhe seriozisht më kalon shumë pasoja, për shkak se se ku meritua dhe se ku besu që më ndodhë një gjatë tjilë, kur dikuj i qështu i ndimon me shpirtë dhe në fund dhe lështu. Si e prezua dhe fillimisht atë grua për të ndimon? Une atë grua, ajo i kishi lajmë një grup tjetër, edhe lëpindim shumë me dy fëmije, qa i ke qysh zakonisht kur dalin pak edhe arktrojnë pak njëzë shumë, edhe punë thire në disa grafën merita, hinë qitë grup ta se që është dikush të lëpindim. Edhe unë mu merë shumë kese, femë, nane, vetëme, me dy fëmi, tani e thash, okej, thash, unë thash, vinë Kosovë, më i shoqë farë gjendi i, edhe këqyri se, a mujna me të një budi qka. Njëherë pak, ja nisi me, indegjuva do gjona dhe pak u tërhjeka, po prap gratë e grupe, të lutë në shko me rritë bëhe për fëmine, kështo, shkova, nëse, nuk ka pas gjendin ashtë mirë, ku ka jetu e krejtë, po, unë mundova me grumbullu pare prapë, se më bëke shumë shtirë për ata fëmijët e vegjel, se fëmijë maj nuk ka s'ko faj, edhe vendosa thash që du me grumbullu pare dhe me grupin, e kam një grupë unë gjitha feme shqiptare me DJ Mirin, ku ato janë taret më kam përkra shumë, kanë organizu festa, kena bo muzikë edhe kena grumbullu pare dhe i kena bo për me able një banesa saj. Sa kushtoj ajo banese saj? Banese ka kushtu 35 njerë, po aj prënore më ka vëmë ma lirë për shkak se ishte humanitare, më dhe për 25 njerë. Dhe do më tonë, a këpate mundësi me i mbledhë gjitha paret prej të tjerëve, apo? Jo, mobilet i kom bli vetë, edhe plus 8 njerë i më kom borqë. Për shkak se ajo fillaj me probleme, si hinim banes, janë njësi të fëllkesh për mundi, kene për grupe, kush është ta jo, do gjana pa lidhe, apo këpëton, edhe tani mo nuk ndi me ke kërkosh, me ta vetëm. Masim ka ndodhë raste, kërsnimi, unë i kumë pagu 8 mjerët, se e kumë pas kontratën që ashto, edhe të dufë mi pagu ato 8 mjerët. Kërsnimi, ku ishë ti në ato momente kur tërdhë si kërcënimi dhe në qëfar mënyrë tërdhë kërcënimi? Une isha në Turkim pushim edhe më ven një mesaj messenger ku më shkrujt e tha ajit e tha qika e për babën në adenë qështu tha se kam pun me ty. Tha shponi janë vetë, tha shka për të në tha ti tha tash tha keme pa tha se përshka këti e tha një më him borë tha në malë me më kanë sa vjetë, tha, se ti, tha, kërë komitën e një sërbë, tha, ti, me një tjetër, tha, më keni lemru, tha, dhe, unë jam bërgë, tash, qatë kuënë, se kom nejnë bërgë, ti keme ma pagu mu, me 25 mjera. Dhe ku që ndronë realitetit, do më tonë, a njëfë që tjetër, më hajë? Absolut, asë se kom njoft, asë nuk kom ditë për shka është punë, asë kom ditë kush është taj, asë, së kom ditë, asë ka ordaj me ndemë, ashtu, apo ato gjana. Ti arritë realisht me në zbulu se kushu është në fund. Po, unë e zbuluva... A pa të ndim nga dikush, apo e zbuluve komplet vetë? Jo, vetë e këmë zbulu. Komplet e këmë zbulu vetë, saj me qenë se u konë me... Nuk u konë me emër të vërtet, me këmë ka shkru, po i më hinë informata, e këmë zbulu e emër në vërtet, edhe më hinë në Instagram, edhe aty e këmë gjithë me qatë emër, i këmë po i njëzimet, fotot e njëta,
plosa saj në përmedit ka ka ardhë kë, për sa në kupëm një mu, kërë kom po komentarin ajo që ja kom bje banesën në lidhje me ta, do më thënë të komentu, edhe si kom thënë kur gjë, kom thira dhe ata masanej, e njerë më tha kam gjallë të halë, se kështu, kështu dhe dikur, fillaj me më të regu krejt, unë e njëzova, edhe ata dhe këta, i mora komplet shënimet ku janë e kusë janë, edhe i dërgova në polici, edhe në zënë. Dhe ajo, akoma me gjitha këto kërcënime, ajo vazhdo me jetu në shpinë, e cila po thuj që e keble, ndoshta jo me gjysme, po ma pak si gjysme në prej pare dhe gjepit. Po, ende jam me gjysht, ash, hala nuk më kanë përfundue procedurat e gjyqit e kështu. Unë e mendoj që Albanisë nuk e meritona, jo. Nëse unë e këthej prapë Albanisë, kom e shite dhe ato parë ka me shku të fëmija së mu, që shku më thonë edhe maherët. Edhe kom i bo live, kom i publiku pjesën që ka jo në grumbullue prej antarëve të grupit të eme dhe prej festave që i kina bo, kanë me shku të fëmija së mu, apo një rast diqka që është urgent, apo një rast që ka nevoj të aman. Marita, po këthejem edhe njëherë profesionit të ndë. Ju me një pjesë në shumë shtetet, në ndryshme të Europës kryesisht. Sa është të vështirë me përnu si DJ i femër në ahengjët ndryshme familjale dhe sa keni përkrajën e familjes këtë rast? Përkrajën e familjes e kam shumë. A kuptan ata gjithmonë mirë, apo kështu mu bashkan gjitë, nuk e kanë qepë se nuk e pëlqejë muziken, asë të një. Po kështu e kam gjithmonë më ndimojnë kërë puna, mund të gjonat apo mi bajt apo diqka që është puna, kështu dhe më dhajnë shumë përkraje kështu forës bravo, apo kështu shumë mirë që shpo më shme qëndrohe sa mirë. Kështu më festa ku shkoj, une qatë që punaj me vullnet këtë punë, edhe nërsa utoj 4 orë, edhe shkoj përshamu 2 orë për para, i mundtoj krejtë, se do më thonë komplet shkoj me krejtë që ka duhet, edhe filloj për shumë 7-8 orë ndodhë që jam kam, hiq pa ullë të bo muzikë, edhe qatë e kam atë forës që asë ta mërmendja, jam gjendje prapë dhe 4 orë mu të më shku në shpe, dhe se nuk një kërë falodhje. Në organizimet ndryshme normal ke pas rastin dhe punu dhe me këngëtarë të mëdhaj. Po. Cili prej këngëtarëve të kalën në mbrez si personi tjeshtë, apo që ju ka shku bashkëpunimi mje? Yllë Demën, edhe në edhur edhe si këngëtar, edhe është në shumë këngëtari mirë, është i respektuoshëm. Për një është to ka dhe tjerë këngëtar, është to që janë këto të Suedisë, edhe me ata këmë bashkëpunua, edhe ata janë shumë të mirë, edhe në shusë, me Sabri Fezulla më ka këmë pas, edhe me ata këmë punu, po Sabria, si Sabria, shredin që është krejtë, është i mrekullushëm, është që kam pëtu edhe disa vene tjerë, po unës po kam shumë mësi, për shkak se këtë fundit mërësha shumë e humanizm e lash pas kritë punën e muzikës, apo këptonë, kështu përshemë në diqka festa, me shku privata, dhe kështu gjithmoni këmë refuzu se të në kohën isha në rrugë, isha në utime, kështu nuk isha mundësi me shku si cëllës ftesë, apo kërë shumë kërë këtë diqka. Si DJ, a dhe një muzikë, për dëshiren të ndë, apo për dëshiren e pjesë marzëve? Jo, unë bëjt për dëshiren e pjesë marzëve. Zakonisht, kur që unë fëton të kërë është një fest, unë e pjesë pregaj tjene, më të regojnë ka tamë. Ju mu si do një qëtu muzika, qëfar muzika kini qepë, për shemëll, për dëshiren e ju për këngëtartë, mi e mi të regojnë, edhe ta më thëjmë shemëll, apo qenë kjo edhe one gjithmone bëj atë listën, edhe shkoj si pas dëshires edhe në të tyve, edhe pak e shra se qysh është atmosfera, se që ka lypët ma shumë. Po në kështu ndryshë, për edhe muzika në gjotë tjera, arabe, bëshnjake ka që më thirin, kri gjotë i bëj, këmë bëhë dhe festë internacionale, në 7 gjotë këmë lo. E muzikë nuk e kam hiqë problem, shumë. A ke pasë rast në nëj organizim që jeshku me një muzikë komplet dhe gacme, edhe të ka deshtë me ndryshu sistemi në muzikës, sëpse kanë qëllu mësafirë të ndryshëm nga ajo muzikë që keme nduti? Po, ka rast e shumë, se më shemëll, shkoj me që ato që më thojnë, edhe ku shkoj atje të shratjun si cili me atë njërën e vetë, dëshirën e vetë, edhe kretë muzika shkojnë tani huprit mi ka njerë, apo këpëtën se muzika gjithmonë do të më shkuet të dhezë, apo këpëtën jo të shkuet që shish mas mirë të valzume me qitë muzikë tjetër, ajo tani është shumë keqë.
Ndodha dhe kjo shumë herë, ndodhë, po njerë tash e kam që ata profesion, do të ka njerë tham jo, nuk bo njerë më fond, se tash më prishet ritmi muzikës edhe e la deri ka fundi, kur shoj pak ma qeta, apo që ato që i dojnë. Merit, ti ke marrë pjesë, si që ceka dhe më herët, në shumë organizimet të ndryshme. Cili është kujtimi më i mirë i gjitha organizimeve tua? Kujtimi më i mirë është në kur kom bërë festën e parë në Prishtinë, humanitare. Para 3 vjetë. Atë ishte edhe Eleze Qena, ishen edhe artistet njoshme, Edita, Anisa, ishëm antarët e grupit që kam, DJ Merit, edhe qësë shumë që nuk e këna pas nësha shumë njerëz, po që ato që e nga kanën, o ka një atmosferë, diqka e pa rrushme edhe një farë knacije, u takoj shumë me femnat e krejt botës, ku ishëm vështë njëftu me në mes grupit, edhe edhe ma të krejt së bashku, ajo shumë knacije dhe ato se arroj kora. Pasi që ceke humanizmin, do më thënë edhe me herët ne folëm vetëm për një rast humanitar. Ndërsa ju keni pas shumë raste, ose keni bërë shumë organizime humanitare. Sa raste humanitare, a mund të dishi ke pas dhe i tani? Une e di 5 shpia i kom dërtu, shto, me grupin, me donatorë, ju vetë, po në më thame për krajnë e tjerve, 5 shpia, janë edhe gjitha gatin e për televizione që e nardhën, adin që televizione që e nardhën kanë, kam pa rasin e, për shemëll, krej që ka qëshu shku puna. 5 shpia janë kështo që i kom ba mrena 2 vjetë. Së një më shku e ka dalet, si gort me muzikë, sa kom ujtë me grumbullu, me grupin, me njerëz adin që më kam besu. Edhe qashtu, edhe e kështu kom njerëz që kom dimu e njerëz që janë smutë shumë. Kam shumë raste që dike ras me një dhe do rastas që i kom të reguas, që i kom qitë heqë dikon. Vetëm si më shku i kom ndimua dhe që ka që më shumë. Kam halo raste që unë ndimaj vetë, po se din kërkosh, se së tu me bëtë madhe, adin një diqka që ka dha prej vetës, du me metën veç mes Zotit edhe ati personit. E ku ndryshë është kur dikush të përkra, po atë jem ndim, ajo po do të gjithqysh mu publiku për shkak se po ka dhe fjallë ndryshme jo, i mërparit e adin, është pak problem me këto gjana. Me një fjallë, do më thënë, aji familjarë që të merë për ahengjët familjarë, ose aji organizatorë që të merë për organizimet të ndryshme, realisht e i së të kanë dimu vetëm ty, pa i kanë dimu dhe dikuj tjetër? Po, normal se kur merë mu për shembol në fest, e edin që i kena bo dhe për dikona dhe gjithmon kena pas tani edhe shtes diqka, kena pas, apo këpton, në ka përkra dhe ndryshe, për shembol posa sajnë, ajo ju mbo pjet, kena bo mishit edhe gjonat, kështo, për me më përgru më vëllu ma shumë. Merit, jemi përthuj që në fund të emisionit, cili është mendimi juaj për Radiotelevizionin Alpse? Unë juve e dëshoj vetëm suksese, edhe shumë mirë vjen, shumë është televizioni që lumë, sidomos për mërgatën që na duhet. Unë vetëm i kësha thonë që a janë mërgim, që banë ma shumë aktiv, të lemrohen, se kena njerës shumë që janë talentum, kena me shumë, qërthojnë, kanë me shumë mire, me shumë gjona të mira, që nështë asna së këtë sedina, edhe është mirë me dalë këtu para televizionit, edhe mu sërëzishmë ka përqy shumë këtë televizion, me që të rojë suksese. Cili është mesajë juaj për teleshikusit tonë? Për teleshikusit është mas pare shëndetin shala ka. Tjerat besoj që teleshikusit filloj me me ndjek ma shumë që të programin e juvë edhe t'jema aktiv, se kena nevoj, se kur shqiptarën së edhi me pas një televizion tonën edhe me ditë se kush jemë edhe qka përbat këto. Merit, faleminderit që morët kohën tuaj për të teleshikuesit tanë. Faleminderit për te, faleminderit për gjithë. Pra, shikues të nderuar, këtu ndahemi bashkë, po sot do ndahemi pak më ndrysh.
Sonte do e le në shoqërin një instrumentali nga DJ Meri. Natën e mirë dhe mirëpafshim në të premten tjetër.